6 vite pas tërmetit shkatërimtar në Durrës me qindra banor që janë futur tashmë në apartamentet e reja, nuk kanë marrë ende certifikatat e pronësisë së banesave të tyre. E vetmja përgjigje që japin autoritetet lokale për këtë problem është se ai do të zgjidhet paralelisht me procesin e rindërtimit që po shkon drejt përfundimit. Në këto kushte, të gjithë të dëmtuarit nga tërmeti që disponojnë banesën e re nuk kanë asnjë afat konkret se kur do të pajisen me dokumentin e pronësisë. Hartimi I certifikatave ka mbetur peng I moskoordinimit mes autoriteteve për të përshpejtuar procesin, duke bërë që pritja e banorëve për të hyrë apo për të gëzuar plotësisht apartamentet e reja të jetë e zgjatur. Kryebashkiakja e Mirjana Sako thot se rreth 200 familje të mbetura të pastreha nga tërmeti shkatërimtar I 26 nëntori 2019 kanë marrë çelësat e shtëpive të reja në lagjen e Spitallës, ku me fondet e Emirateve të Bashkuara Arabe u ndërtuan 996 apartamente. Sipas saj, procesi ndarjes së banesave që nisi në muajin shtator vijon dhe të tjera familje do të vazhdojnë të futen në shtëpitë e reja. Lajmi I mirë është që prej shtatorit ne kemi filluar të ndajmë çelësat në lagjen e re të rindërtimit dhe rreth 200 familje kanë tërhequr tashmë çelësat e apartamenteve të reja. Jemi në proces, mendojmë që procesi do të përfundojë shpejt, sepse punojmë hap pas hapi me dorëzimin e çelësave nga ana e kompanive që kanë bërë ndërtimin, menjëherë bëjmë dorëzimin tek qytetarët dhe shpresojmë që lagja e re do t'i kthehet normalitetit, pra do të jetëzohet shumë shpejt. Por megjithse kanë kaluar 6 vjet, ende ka pallate dhe banesa që nuk I janë nënshtruar rikonstruksionit. Në lagjen 5 të qytetit, disa banorë shprehen të shqetësuar në lidhje me gjendjen që është krijuar pas dëmtimeve të tërmetit. 2 nga ata përdoruesit e drogës kanë vdekur, ka ardhur policia mbas një javë kishin zënë jetën të vdekur njerin. Po vinë trupa të reja, të thash që vinë plot mosha të ndryshme. Sidomos këta gjimnazistët I ke këtu. Ndërkohë vetmi gjimnaz që ende nuk ka nisur së rindërtuarin në Durrës për shkak të gjetjeve mjaft të rëndësishme arkeologjike që u evidentuan nga arkeologët gjatë gërmimeve është ende në fazën e realizimit të projektit. Sipas Sakos, shkolla e mesme Gjergj Kastrioti do të jetë I vetmi institucion arsimor në rajon që do të bashkëtojë me një monument kulture. Gjatë këtyre 6 viteve, procesi I rindërtimit me shkollat, kopshtet, çerdhet ka ecur fal programit EU for Schools, po ashtu edhe nga fondet nga buxheti I shtetit.